Unë këtu shoj, se dhja keni po ju emisionin, po do me thonë, une i përdori do fjallë dhe vicat jënë qashtu, po kështu na i sen me pytje provokuse me musafir, s'ka ndodha lan kur gjo. E stash na e kemi një rubrik, pytjet me santi me spec, është një rubrik, edhe Rina ko me bo një farë, a shkon Rino në kazino. Rino në kazino. Hadi ta shofim Santi që ka pregadit për Rinën, që Rinë të eqë mos livrit, na shtu kena me ta pru. Edhe për Blinën kam. Edhe për Blinën, a? Mashallah. Ose kështu pja bojna. Të ja këtu bëtën në kamerës. Që qështu, Rinë, që dhe pak me ti po shikuesit këpucat, e largovan e këto pak. Po. Hajde Santi, ta shofim që po buat. Shkojmë pra me... Hajde Rina. Ciljen e topit. Qa ashtu? 35 e zez. A, dhe ziu nesh. Kënë e kishojt për herë të fundit. Robert. Robert, në dita që ka me tonë të ta shkara. Pak para gjirimeve. Unë në dile a shkot. Po bëja i gare, nuk është që shojmë na shumë, a pëtëm bide. A din Roberti që është që shtoj hare shumë edhe din. Unë gjithmonë e thëmë, edhe për punën në skenë që është Roberti, se shkoj shumë shpesh në dëgjoj, thëmë, vish një është, këti ka i e, kur i një do tjerë që mundohen me bo diçka, si Robi, thëmë, të jam në asdrezë, se është të nekë me... Ja, shpesh këmë thonë, do me thonë me dikush tjetër e qunë e rejnë. E rejnë. Ti që e marra në asë një zo. Edhe Rina, prej femave dhe Rina që ashtu është në për neja, dhe kjo e ka gujën pak të lirë kështu, mundet me folë, se me thonë e sen, nuk janë zojnë për të madhe. Vazhdojmë me... Hajde, Blina. Blina, sëllë që atëp njerë kështu rrëth Sëllë Blina. Tik. Statë zvicërës e këta. Gatë. Ha! E kuqa e zi. Nonqe, a? Nonqe e kuqe. Nonqe e kuqa, përsheq. Për çka e ki largu prej punës na i punëtor na i herë? Ja, kalzat. Po vjetë, bre, sa vjollë, po vjetë. Une, këm pas fatën sekreti kom femna në punë, edhe jem dikon 15 veta, kuptohemi shumë mirë, nuk është naj arsye spajsi pse kom largu dikon prej pune, po veç ndoshta që su për shtatë, se... Ska punu, se arsye t'jeshta. Ajo, punëtorja, tonë Blina shkova shmi qak, ja ty jo më ku që mu ka ojnë, i shka borki, e ty vjellë qaja. Ej,